do të jemi të kujdesshëm në kontekstin geopolitik dhe të përcjellim atë si çka po ndodh në raport të drejtë dhe me fuqinë tonë në teren dhe koordinimi me ta është i domosdoshëm, madje edhe për disa çështje parimore siç janë edhe këto që i përmend. Do të jetë çështje e partneritetit me bashkinë ndërkombëtare që të krijojmë një klim ku secilin problem ta trajtojmë racionalisht.